Kryu i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe dhëndriti Jamar Bërmalltezi dërguan sërish në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të hequr masën e arrestit shqiptar, ashtu siç edhe në kërkesat e tjera. GJKO e ka rrëzuar edhe kësaj herë kërkesën e tyre. Avokati Genc Gjokuta i reagoi për mediat pas marrimit të seancës gjyqësore të drejtuar nga Rudina Palloj, e cila la në fuqi masën e sigurisë arrest shtëpie ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha, si dhe mos përjashtimin e gjyqtares Irene Gjoka, sipas kërkesës së mbrojtjes. Gjokuta i ka quajtur një skandal këtë vendim të gjykatës, ku sipas tij në bazë të ligjit, gjyqtarja Irene Gjoka i ka bërë një relacion gjykatëses që kishte për shqyrtim për përjashtimin e saj. E është interesante fakti që zonja Gjoka në relacionin e saj nuk e konteston ekzistencën e faktit që ajo është dënuar nga gjykata administrative me ndalimin në zonën Schengen. Në kontestimin ton, zoti Berisha nuk është subjekt i hetimeve. Pra nuk ka asnjë veprim hetimor që të hedh dritë mbi një veprimtari, mbi një akt, mbi një firmë, mbi një prononcim të zotit Berisha. Mbi një veprim apo mos veprim të tij në lidhje me këtë çështje. Dhe ky është një skandal. Përfundimisht ky është një skandal, ai vajzon të gjykata vendosi të vijojë masën e arrestit shtëpiak, ndërkohë që hetimet merren me problemet e mbrojtjes kundër zjarrit, me kontribute patriotike. Sot kemi dëgjuar pataksira në seancë, po sot kemi marrë një kopje të vendimit të kësaj gjykate për rrëzimin e kërkesës tonë për përjashtimin e gjyqtares Irene Gjoka.